çfarë përmbajtje ka pas materiali? Demonstrata, greva? Mas shumë ti vrasja ushtarëve. Me, si përmena Bonin Behrami, përmena Gjedita Ruqin. Që në atë kohë ushtria Jugoslave thoshte që po bojnë vetë vrasja, ka qenë kështu? Me shkim, unë e kam lexuar me shkim, to. Ashtu ka ardhë dhe me vorrimin e Gjedita Ruqit është ka djeviç mo ushtar shqiptar në ushtri Jugoslave s'ka, dhe që ashtu ka qenë në rezolvë në shkollë. Këta që kanë punu, se nuk ka punu, se gjithë e ka vetë. Më më kanë leunat, si e thonë, të punë, ose komunën. E tash për hirë tyne, punoj, sa të punoj 17 orë në ditë.